Shëndetje, shpresoj t'jeni mirë me shëndet. Sot dua të adresoj dy nga shumë pyetje që na kanë marrë në rrjetet sociale dhe në email adresën time. Pyetja e parë ka të bëjë me testin e maturës. Siç u kemi njoftuar, në testin e maturës nuk do të ketë pyetje që reflektojnë temat të cilat janë mbuluar gjatë kohës sa kemi mësuar në kushte shtëpie. Pra, në testin e maturës do të kemi pyetje nga klasa 10-11, si dhe nga klasa 12 për temat të cilat janë zhvilluar sa kemi qenë ende duke mësuar në shkollë. Kjo për arsye se e kuptojmë që zhvillimi koncepteve të reja në kushte shtëpie është i vështirë, dhe jo gjithë nxënësit kanë mësuar temat të reja me të njëjtin tempo dhe me të njëjtin cilësi. Ndaj, që kemi ferë, kemi vendosur që t'i heqim këto nga testi i maturës. Një nxënës është i shqetësuar dhe na pyet se si e dim ne cilat janë ato tema që janë zhvilluar në kushte shtëpie, kur jo gjithë librat i reflektojnë temat në të njëjtën mënyrë. Pra, përderisa një libër është paraparë se një temë e caktuar zhvillohet në shtator tetor, një libër tjetër e hedh atë temë në fund të vitit shkollor. Mos u shqetësoni për këtë pjesë, personat që hartojnë testet e maturës janë ekspert në fushat e tyre. Ata kanë konsultuar gjithë librat shkollor, e kanë parë se deri ku në kurrikul ka arritur secili libër, dhe kanë hequr pjesën e fundit pra temat që janë mbuluar gjatë kohës sa kemi punuar në kushte shtëpie. Pas hartimit të listës së temave, ato e kemi ndarë me mësues të klasave të 12-ta, të sigurohemi se jemi në rregull, pra se kemi hequr nga lista gjitha temat që nuk janë zhvilluar në klasë apo shkolla specifike.